I luftëm lali erit, ne japi shpi. Me respekt. Se si jep shpi lali erit? Nuk e di. Ete bileshës nuk e kemi marë. E ke bërë gjitha dhe? Po, po. Shpar po të lali erit? Nuk në këthe përgjigje. Po. Si du të këthe përgjigje? Me lanë për posës. Këtë jetoni ju? Vetëm. Ku jetoni? Me qera. Po. Sa e keni pagesën qera? 120. Qa zone? Ke Burgu. Ke Burgu? Po. Poshtë? Po. Dhe qa punë e merën? Vesh me këtë? Ja bi valide. Valide? Po. Sa merën e si valide? 90 bilet. Nuk më dali, nuk më dali, më dali. Nuk më dali. Vedën fare jetoni? Kale majt i kam shpinë e fmisë, mi kam asho qata. Për datë. A e nuk një majnë. Sot se dilë me këtë e thot. Që të bëj? Me lypë nuk në le. Gjënë? Asë bashkia nuk në le. Asë bashkia të keqin matra. Për datë. Mja për shpi. Nuk du gja, nuk du gja. Të kem shpintime, nuk e vras meni, nuk dal dhe unë të. Ti ke pas shpilë para, be? Jo, rrugve, kame. Rrugve. Jashtë. Me ftofe, me ftofe, me ftofe, borë, e shi, e dje u laga bona ujë. Për datë, u laga. Kush ka punë të dal dhe lypë. Nuk më del pension. Nuk më del pension. Kalemaj duhet mi pa. Mi ka marrë shëqata nuk mi api numërat e sak. Sak mi gjetë? 5. 5 mi? Po. Ka shqoni, po? Ha? Jam e ndamë. Jam e ndamë. Qërë që e ndarë? Në të rëndë. Më të rëndë? Po. Po, i ka me kachavida këto. Kachavida? Po. Po, më da. Në fje. Nuk e ka dënuar, nuk e dënuar? Nuk e ka dënuar i lartë. E kam lënë zotin atit lartë. Me ka mërë e bashkëshorë një sot? Nuk e di, së më interesa. Nuk më interesa. Po i nuk është interesuar për fëmijët? Ja, një qënë e ka i. E ka mori qënë? Pa. Katër i keni ju, në shpitë fëmijës? Pa, pa. Pa. Sa vite keni qeni ndarë? 20 vjetë. 20 vjetë qeni ndarë? Nuk më deli. Ska kërduar, në këto 20 vjetë, ska kërduar farë për shpikuje? Ja. Aj pinte drogë. Pinte drogë, u drogonte. Më rrifte mu me kachavida. Brithë dhe vetë, misitë të kurat në shpi. Kam qenë të vdaj të rejë. Të shimë bjetë fikët, nga rëtërtura. Po më spila që tu, unë pupulitëm si jaja pula. Këthea. Dridhe.